Sotit bardhi sot dhe të rithemelimit pas bllokimit dhe kaosit të ditës së djeshme në Kuvend. Nërtil të përshëndes, në fakt ditën e sotme që prej orës 9, deputetët e Gazmend Bardhit dhe të Sali Berishës ndodhen në kryesinë e kuvendit, aty ku fillimisht, po themi, tentuan që të kishen një blokim të komisioneve parlamentare nëse ato do të mbaheshin në mënyrë fizike. Duhet kujtuar se sot të paktën janë në rendin e ditës tre komisione parlamentare, por këto të fundit do të zhvillohen online. Megjithatë, deputetët e Gazmend Bardhit u mblodhën në kryesinë e kuvendit që në rast se këto komisione do të mbaheshin fizikisht, të vijonin aksionin e tyre duke bllokuar mbajtjen e këtyre komisioneve në mënyrë fizike, sikurse kemi parë në sesionet e shkuara parlamentare. Megjithatë, mbledhja e deputetëve të Gazmend Bardhit vijon edhe në këto momente. Ata do të diskutojnë lidhur me një sër çështjesh që kanë të bëjnë kryesisht me, po themi, çështjet më të rëndësishme në parlament, por fokus veçan do të ketë edhe reforma zgjedhore. E them këtë sepse duke se reforma zgjedhore do të jetë prioriteti i këtij sesioni të ri parlamentar. Lëvizje ka patur qoftë një ditë më parë, por edhe ditën e sotme, pasi dje dy bashkëkryetarët e reformës zgjedhore, bashkëkryetari i Partisë Demokratike Enkel Edali Beaj dhe bashkëkryetari i Partisë Socialiste Zoti Damian Gjiknuri i kanë dërguar një letër OSBE Odirit lidhur me hapat përpara për reformën zgjedhore dhe flite që të paktën deri në këto momente ka një dakordsi me spalve për të mbledhur të premten rreth orës 11 komisionin e reformës zgjedhore, megjithatë do të mbetet për të parë nëse do të ketë një ndryshim të kësaj agjende apo jo, ndërsa përgjatë ditës së sotme do të ketë takime me përfaqësues të OSBE Odirit. Damian Gjiknuri është takuar pak më herët, bashkëkryetari socialist i Komisionit për Reformën Zgjedhore rreth orës 11, po themi, është takuar bashkë me përfaqësuesit e OSBE-s. Nuk do të ketë një reagim, po themi, për mediat, por do të ketë vetëm mbase reagime në rrjetet sociale, qoftë nga përfaqësuesit e OSBE Odirit, qoftë nga zoti Damian Gjiknuri. Ndërsa rreth orës 14 është parashikuar një takim i Enkel Edali Beajt në cilësinë e kryetarit të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore, pra Partisë Demokratike, bashkë me përfaqësuesit e OSBE Odirit, ku temë sigurisht do të jetë çështja e reformës zgjedhore, një çështje e cila dhe një reformë e cila kishte mbetur peng në sirtarët e kuvendit për afro 2 vite për shkak të mungesës së dialogut mes opozitës dhe majorancës, por edhe për shkak të krizës së brendshme në cilën ndodhet opozita edhe në parlament, por me afrimin edhe të vitit zgjedhor, duket se këtë sesion reforma zgjedhore pikërisht do të jetë prioriteti i këtij sesioni, të paktën është artikuluar edhe nga kryeministri Rama se në rast se nuk do të funksionojë komisioni reformës zgjedhore, do të gjenden mënyra të tjera për të dakordsuar për rishikimin e kodit zgjedhor, ndërsa nga ana tjetër Lulzim Basha ka kërkuar mbledhjen sa më shpejt të këtij komisioni dhe çuarjen përpara të reformës zgjedhore duke patur parasysh propozimet e Partisë Demokratike, ndërsa në dilemë është roli dhe pozicioni që do të kenë deputetët që ndodhen në aksion dhe në protest në kuvendin e Shqipërisë, pra deputetët e Sali Berishës dhe të Gazmend Bardhit, cili do tjetë pozicioni i tyre për këtë reform në kushtet kur të prej 3 muaj e gjysmë ndodhen në protest brenda parlamentit dhe nuk lejojnë zhvillime normal të seancave plenare dhe të komisioneve parlamentare, pikërisht edhe për shkak të përfaqësimeve të tyre në tryezën e reformës zgjedhore. Ndaj do të jetë me interes për të parë nëse përfaqësues nga OSBE Odir do të kërkojnë që të takohen krahas Gjiknurit dhe Enkel Edali Beajt edhe me zotin Bardhi, mbase do të mbetet për të parë nëse ato do të kërkojnë takim edhe me këtë të fundit pas po themi deklaratave të zotit Bardhi se nuk do të lejoj zhvillime normale të komisioneve, qoftë ky edhe reformës zgjedhore. Po? Pra, me sa duket,
si majoranca duket se është dakordsuar në parim me Partinë Demokratike Zyrtare përsa i përket reformës zgjedhore dhe jo me pjesën tjetër të grupimit të rithemelimit dhe të deputetve të Zotit Bardhi. Reforma zgjedhore është shpallur prioritet i kuventit, patkun në këtë sesion të ri, përfaqësuesit e OSB Odir kanë bërë thirrje edhe një ditë më parë, edhe përgjatë ditës së sotme, por zhvillojnë takime me dy përfaqësuesit e komisionit të reformës zgjedhore, një komision i ngritur që prej dy vitesh, por që deri më tani nuk ka prodhuar asnjë rezultat, por ngelet dilemë në artil, nëse edhe Zoti Bardhi do të takoj përfaqësues të OSBE-s, pra nëse do të ketë një tentativë të tyre për të bërë të mundur gjithë përfshirjen e të gjithë faktorve opozitar në ndërmarrjen e hapave konkret për të plotësuar reformën zgjedhore, duhet kujtuar se krahas lëvizjeve të OSBE-Odir për takuar të gjitha palët në kuvendin e Shqipërisë, ka edhe një thirrje të një ditë më parë nga Ilirian Celibashi, kryekomisioneri shtetëror i zgjedhjeve, që në fakt ka kërkuar që palët të ulen dhe të reflektojnë ndryshime në kodin zgjedhor, nisur edhe nga dy vendime të gjykatës kushtetuese që imponon ndryshim të hersit dhe imponon po ashtu votën e emigrantëve, si dhe ka kërkuar reflektim edhe të rekomandimeve të OSBE-Odirit, lidhur me çështje të ndryshme si që është depolitizimi i administratës zgjedhore, një kërkesë kjo po ashtu e përsëritur edhe nga Zoti Celibashi, por edhe problematika të tjera që lidhen me financimin e fushatës. Pra, do tjetë reforma zgjedhore një prioritet, por se sa gjithë përfshirë se do tjetë kjo reform në kushtet ku një piesë o opozitës vion që tjetë në aksion, do të mbetet për të parë edhe nga zhvillime që do të ketë në vijim. Faleminderit Daniela, do t'jemi sërish me ju nëse do të ketë zhvillime të tjera në orët në vijim. Ne do të shkojmë në këto momente në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi më njëherë pas pak, qëndroni me ne, do t'jemi me tjera zhvillime për t'i përcjellë tek ju në kohë reale.